Përshëndetje të gjithëve. Jemi zhvendosur në ambientet e Universitetit Mesdhetar të Shqipërisë, universitet me një traditë 11 vjeçare në Shqipëri dhe që aktualisht ka rreth 3500 studentë në 35 programe studimi dhe në 3 fakultete. Sot do të shohim konkretisht procesin e aplikimit të studentëve për fazën e dytë dhe sigurisht do të shohim nëse si po vijojnë përgatitjet për vitin e ri akademik. Jemi së bashku me dekanin e Fakultetit të Shkencave Psikosociale të Universitetit Mesdhetar të Shqipërisë, zotin Perparim Kabo. Përshëndetje zoti dekan. Përshëndetje, faleminderit. Nga data 19 deri në 21 shtator ka qenë faza e dytë e aplikimit për regjistrimet në universitet. Dhe në fakt sot, pikërisht në 21 shtator, është dita e fundit ku të gjithë studentët që ende nuk kanë zgjedhur të vinë dhe të aplikojnë. Unë doja të pyesja profesorin se si ka vijuar faza e parë fillimisht. Faza e parë e regjistrimeve ka shkuar goxha mirë. Dhe kjo nuk është rastësi. Oferta jonë akademike, universitare, bën një dallim nga ofertat e tjera tradicionale të kësaj fushë studimi. Ne nuk ofrojmë për studentët që kanë aspirat psikologjin apo sociopsikologjin një sistem dije të përqendruar në afirmimin e koncepteve, metodave dhe formave bazike të mësuarit dhe të kërkuarit. Kjo është e domosdoshme në çdo aspekt, në çdo universitet, në çdo institut studimor, por përpos kësaj, ne kemi një qasje krejt tjetër. Po ta shikosh, shoqëria shqiptare, shoqëria në përgjithësi, edhe shoqëria globale, kalon nga stresi në stres, nga e panjohura tek e panjohura. Pra në një farë kuptimi, të tëra marrëdhëniet njerëzore kanë marrë në mënyrë të theksuar aspektin psikologjik të tyre. Dhe pak të qasje të përmbajtjes psikologjike të marrëdhënieve njerëzore është shumë e vështirë edhe të shtrosh problemet, edhe të zgjidhësh ato. Edhe të njohësh sfidat, edhe të përballosh ato. Ne këtë marrim përsipër. Pra, jo thjesht të studiojmë teorikisht ç'është psikologjia në teori, po ç'janë marrëdhëniet psikologjike njerëzore në realitet. Ç'është psikologjia si shkencë që jep një sistem të caktuar konceptuar për tek saj, ç'janë marrëdhëniet njerëzore, ç'janë dukuritë njerëzore, që janë fenomenet njerëzore, që janë problematikat njerëzore në substratin e tyre psikologjik. Këtë e shpjeguam në fazën e parë, dhe me sa duket, kjo ka lënë gjurmë të mira tek studentët e rinj edhe tek prindrit e tyre. Ajo që ka dhe të pyesja tjetër është në lidhje me tarifat e studimit në Universitetin Mesdhetar të Shqipërisë. Pa dashur të bëj një detyrë që nuk më takon, unë di që Senati Akademik, Qendra Mesdheu dhe Rektorati për të nxitur prurjet në këtë fakultet, i cili është relativisht i ri, krahasuar me Fakultetin Ekonomik dhe ato Juridik, ofron në treg tarifa preferenciale më të ulta se sa ato që kanë fakultetet e tjera. Kaq mund të them unë nga pozicioni im. Siç e përmendëm dhe në fillim, sot është dita e fundit e aplikimit, por pse ju si dekan rekomandoni pikërisht degën e psikologjisë për studentët e rinj? Edhe për disa dekada, për të mos thënë për një periudhë relativisht edhe më të gjatë, po të shikosh të tëra objektivat e mijëvjeçarit, sot kanë si pikë delikate dhe shumë të rëndësishme aspektin e tyre psikologjik. Për shembull, le të marrim arsimimin, që është një objektiv i mijëvjeçarit. Aspekti psikologjik ka marrë një tekst të veçantë. Le të marrim barazinë gjinore, që është objektivi i mijëvjeçarit. Ka thelbin psikologjik e ka shumë theksuar. Le të marrim për shembull ujin e pishëm, që është një problem i objektivit i mijëvjeçarit. Ka element shumë të rëndësishëm të marrëdhënieve njësore, sjellje ndaj natyrës dhe në veçanti sjellje ndaj ujit pishëm dhe mos ndotjes së ujrave.
Dhe këto kanë bëjnë me sjelljen e njeriut. Në këtë kuptim, studimet psikologjike po te I kalojnë një lloj forme tradicionale të tyre. Sot, edhe brenda familjes dhe marrëdhëniet brenda familjes janë pjesë e objektivave të mijëvjeçarit, aspekti psikologjik komunikimit pavarësisht nga mosha dhe gjinia është një aspekt thelbësor I këtyre marrëdhënieve. Duhet vlerësuar jashtëzakonisht dhe për këtë kërkohen studime të specifikuara që fillojnë nga vëzhgimi në teren deri tek provat që bëhen në kampionet antropologjike. Dhe së fundmi, dhe sigurisht më e rëndësishmja, cili është detaj apo jo gjëja që bën ndryshimin midis Fakultetit të Shkencave Psikosociale në Universitetin Mesdhetar të Shqipërisë në ndryshim me universitetet e tjera? Kam përshtypjen se është vështrimi epistemologjik I shkencës së psikologjisë e para, e dyta është të punuarit në psikologji jo vetëm me literaturën tradicionale, por dhe me shkollat e sotme moderne dhe postmoderne të psikologjisë bashkëore dhe nxitja tek studentët e një lloj vetveprimi si psikolog të arshëm që në kushtet e nivelit bachelor në universitet, se pasaj në master, sigurisht që këto janë shumë të theksuara. Unë I falenderoj shumë dhe ju uroj shumë suksese për vitin e ri akademik. Faleminderit. Ndodhemi pikërisht në ambientin ku kryhet procesi I aplikimit për fazën e dytë për regjistrimin në universitet. Dhe unë jam këtu me zonjën Fleura Shkembi. Fleura, përshëndetje. Përshëndetje. Ajo çka unë doja të dija është për studentët e rinj, për ata që ende janë në dilemë dhe akoma nuk kanë aplikuar për në universitet. Pse duhet të zgjedhin pikërisht Universitetin Mesdhetar të Shqipërisë? Mua më pëlqen shumë kjo pyetje dhe do të thosha të gjithëve që janë të mirë se ardhur në këtë universitet. Sepse në radhë të parë, pra siç duhet një universitet me cilësi dhe me nivel, këtu kemi pedagogët të cilët janë shumë të formuar, të cilët kanë studiuar jashtë, japin me mësimdhënien me një lloj pasioni të madh, kanë një komunikim shumë të mirë me studentët dhe studentët nga njëra anë do marrin cilësinë akademike, por nga ana tjetër do marrin dhe vlerën njerëzore. Dhe kur ndërthuren të dyja, atëherë të dyja së bashku, atëherë bëhen dhe përgatiten në tregun e punës si profesionist, po dhe si njerëz me një inteligjencë emocionale të lartë. Në fakt, çfarë është ajo gjë e vogël, ai detaj që e diferencon Universitetin Mesdhetar të Shqipërisë nga universitetet e tjera? Dhe konkretisht, çfarë diferencon Fakultetin e Shkencave Psikosociale në Universitetin Mesdhetar të Shqipërisë? Për arsye të fitores së një projekti të Erasmus nga Bashkimi Evropian, studentët tanë kanë mundësi që një pjesë të një semestër mund të shkojnë dhe të kenë një eksperiencë me studentët jashtë, po ashtu edhe pedagogët, pra të kenë një ndërthurje të eksperiencave brenda vendit me eksperiencat jashtë. Fleura, shumë faleminderit, unë të uroj punë të mbarë dhe shumë suksese. Faleminderit edhe juve. Dhe ju mirpresim të gjithëve. Për të gjithë studentët e rinj që ishin ende në dilemë, tashmë është më së qartë pse Universiteti Mesdhetar I Shqipërisë është zgjedhja e duhur për fëmijën dhe për të ardhmen tuaj. Unë ju uroj të gjithëve shumë suksese dhe vit sa më të mbar akademik.